Pasta 4-0 nda një rivalit që në fakt ka qenë pretendent për t'u kapur në renditje, Brime. Faleminderit shumë për jush. Po, ishe një ndeshje me rivalit e kampionatit tonë. Si që patë jo, vaznja dominoi lojen, nuk jam i kënaqur me rezultatin, sepse mund shkojtë rezultatit më tepër, por do t'i shojmë ditë në vazhdim, ato gabime që i bajmë në finalizim. Por gjithë si me vajzat, për gjithë si jemi kënaqur për veprimet që i bani në fush, për gëndin, për dëshirin. Dhe kjo ishi një ndeshje që mund të thojmë të rëndësishme të kampionatit tonë, do vazhdojmë këtë rritje me ndeshje tjera. Po gjithmonë do t'i marrë ndeshjet me radhë. Një ndeshje krenë ndryshe nga jo fazës parë në Tiranë. Ky ishte qëllimi kryesor për të organizuar një ndeshje më dërcot? Pa diskutim, kjo tregon që Vllaznia din të organizojë ndeshje, Vllaznia ka kulturën, ka respektin për çdo ekip që vjen tu dhe ne i vlerësojmë çdo ekip, po jo siç na pritën Tiranë. Gjithsesi ne kemi lënë kalumet e saj, na tregojmë gjithçka se kush është Vllaznia në fushën e lojës. Profesor, thasë që jeni pak sa i pak kënaqur nga loja. Jo nga loja, nga finalizimi, se deri te porta vajzat shkuan shumë mirë, por në finalizim duket e humshin qetësinë nga dëshira për me shënuar gola sa më tepër. Por gjithsesi na do t'i shohim ditë në vazhdim. Ato gabime. Pastaj titulli më afër Vllaznisë? Nuk diskutohet që është më afër, na do vazhdojmë me këtë ritme, por marrojmë edhe dy ndeshje të tjera, madje fillan final four dhe ti shohim, por gjithmonë do të marrim ndeshjet me radhë. Por gjithmonë Vllaznia është objektivi kryesor i Vllaznisë, është titulli kampion. Ja në arshmën e thirrë, një tjetër rival, besoj edhe aty objektiv fitore? Pa diskutim që është ekip rival, ja, ekip i mirë, është ekip i pretendent. Edhe po normalisht Vllaznia shkon për fitore edhe aty. Suksese. Faleminderit për jush.